e kryetarit Partisë Demokratike Basha në një takim me njësinë numër 2 në Tiranë. Na kanë rezervuar shpeshherë fate të hidhura. Na kanë vendosur përpara vendimeve të vështira. Por sa herë kemi ditur të zgjedhim interesat e Shqipërisë të parat, aq herë Shqipëria na është përgjigjur duke na e kthyer këtë me besim dhe me votë dhe duke na besuar drejtimin. Sigurisht e sotmja nuk është një ditë për kujtimore. Dhe nuk është një ditë për të marrë gjatë me këto 30 vite, sepse ata kanë brenda dritë, dritë që nuk mund ta sillte askush tjetër përveç demokratëve në çdo aspekt. Që në rrëzimin e diktaturës me sakrificat më dha, edhe nga antarët e kësaj dege, shumë prej familjarëve të cilëve e kanë psuar në qeli, me tortura, deri dhe kanë humbur antarët familjeve tyre përballje me diktaturën dhe me reminiscencat e diktaturës, e deri tek zhvillimi ekonomik, antarësimi në NATO, heqja vizave, por kemi pa diskutim edhe gabimet tona, sepse një pjesë të përgjegjësive për ato premtime të pambajtura, si fjala bie, në raport me dy shtresa shumë të rëndësishme, që nuk kanë ku të përplasen tjetër, nuk kanë shtëpi tjetër, janë të pa shtëpi, në qofë se Partia Demokratike nuk është shtëpia dhe çatia tyre, të përndjekurit dhe pronarët. Apo në raport edhe me çështjet tjera, që i kemi marrë për sipër, dhe nuk i kemi quar deri në fund, apo për cilat kemi marrë kostot madhe para qytetarëve, një pjesë e përgjegjësive dhe përgjegjësve që ndronin në radhët tona, jo thjesht në radhët tona, se ne nuk kemi patur problem të kemi në radhët tona, përsa kohë që tregonin pendezë, përsa kohë që nuk kërkonin që partia të bëjë mburoj para ligjit për ta. Në zonat informale ku thonin ku e keni legalizimin që na e premtuat. Tek pronarët ku thonin ku i keni pronat që na e premtuat. Tek përndjekurit, tek sipërmarrja. E pra miqtë mi, dy gjëra i dim fare mirë. Të ndryshosh do të thotë përmirësosh. Dhe të ndryshosh në mënyrë të rregullt, do të thotë t'i afrohesh perfeksionit. Ne kemi nisur të ndryshim. Dhe jemi të vendosur ta çojmë deri në fund. Po ky ndryshim nuk mund të jetë i plot pa u shkëputur nga vargonjt e të shkuarës. Dhe për këtë askush në këtë sallë nuk duhet të ketë iluzionin më të vogël. Askush jashtë kësaj sallë që shikon tek ju, ka syt tek leadershipi i Degës 2, nuk duhet të ketë iluzionin më të vogël. Sepse në këtë moment, kur kemi thënë zgjedhin të ardhmen dhe ecim për para, çdo hapas është jo thjesht gabim, po mund të jetë fatal. Jo thjesht për interesat tona si demokrat, po për interesat e Shqipërisë dhe të shqiptarve. Ju po e shifni ditë pas dite, mbrëmje pas mbrëmje. Përballja është e qartë. Në Shqipëri ka vetëm një opozitë kundër qeverisë më të korruptuar që ka njohur vendi në 30 vite, qeverisë më të korruptuar të Ballkanit, siç e nxori prap raporti fundit ndërkombëtar i Transparency International. Ka vetëm një opozitë, dhe kjo është Partia Demokratike e Shqipërisë, që është një, nuk ka dy. Ka vetëm një opozitë dhe garante